Kjo rrugic pranë spitalit në Durrës njihet ndryshe dhe si vendi punëtorve. Aty çdo ditë dhjetra qytetarë të papunë presin që dikush të kërkoj shërbimin e tyre kundrejt pagesës. Por në një kohë që sektori ndërtimit ka shfaqur nevojë për fuqi punëtore për shkak të shpopullimit, shumë qytetarë nuk e preferojnë atë, arsyen e thon ata vetë, pagat e ulta. Përse nuk ka punë, janë pagat e ulta? Janë pagat e ulta, shumë të paperballush. Paguhet pak punëtori. Shfrytëzohet 8 orë ose 10 orë. Fëmijët tonë nuk i shef asnjë se jenë pa punë. Kurse në firmë jenë varur. Shfrytëzohen. Ai do t'i bash 50.000 lekë punë që t'i japi 10. Kupton? Kurse këtu jenë pa varur. Shkon e shmon punën dhe merr parat. Madje ka edhe nga ata që kanë qenë të punësuar në firma private dhe kanë lënë punën atje për shkak të pagesës. Në ndërmarrje private, nuk ka rritje pagash për arsye të emigrimit të shumë punëtorëve? Paga 10%, shumë 30-40%. Çfarë rritje pagesh kjo? E detyrohemi të punojmë në sektorin privat, marrim lekë më shumë. Kur gjen punë? Ndonjë bie në ujdi me pagesë, ndonjë s'bie. Si pas tyre, aktualisht një punëtor në ndërtim paguhet me pagë minimale e pa mjaftueshme për të mbajtur familja në një kohë që jetesa është shtrenjtuar. 10.000 lekë merë, e më tepër smer. Një ustam të mojë 30-40, ja shumë të 50.000 lekë, po punon nga mjesën të ndarket. E njëjta situatë vërehet edhe në qytetet të ndryshme të vendit, ku qindra punëtor krahu preferojnë të punojnë privatisht duke mos pranuar punën me kohë të plot në kompani private për shkak të nivelit të pagave.